është koalicion i negociatave dhe i privatizimit të pronës publike, pro negociatave me Serbinë për rregullimin territorial të Kosovës dhe privatizimin e pronës publike për shpronësimin e popullit të Kosovës, dhe ne natyrisht jemi për skaqmërisht kundër këtyre dy projekteve që po i përgatitin Kosovës dhe të luftojmë ato edhe përmes rrugëve institucionale.